Edhe pse brenda të njëjtit rajon, marrëdhënie tregtare dhe ekonomike mes Shqipërisë dhe Serbisë janë në nivele të ulta. Të dhënat e Institutit të Statistikave tregojnë se vetëm 3.5% e totalit të volumit tregtar të Shqipërisë zhvillohet me Serbinë. Statistika tregon gjithashtu se importet serbe drejt tregjeve shqiptare janë rreth 8 herë më të larta se eksportet tona drejt tregjeve serbe. Kështu, për 3 muajt e parë të këtij viti, u importuan nga Serbia rreth 35 milion euro produkte, ndërsa u eksportuan vetëm 4.7 milion euro mallra. Grupi më i importuar është minerale, lëndë djegëse, energji elektrike, që zë 51% të totalit. Kjo edhe për faktin se kompanitë serbe konsiderohen lider në rajon importin energjisë elektrike, pasi kanë linja interkonjeksioni. Gjithashtu, nga Serbia ne importojmë grur, ushqime dhe pije. Ndërkohë që eksportojmë drejt tregjeve serbe, kryesisht minerale dhe energji elektrike, ky grup zë rreth 76% të totalit, kur peshën kryesore zë energjia dhe mineralet, ndërsa nafta nuk shitet në tregun serb. Ashtu si edhe me importet, ushqimet, pijet dhe duhani renditen si grupi i dytë, por në vlera shumë më të ulta se produktet që blejnë nga shteti serb. Ndërkohë, Serbia rezulton të jetë shumë më konkurruese se Shqipëria, por edhe vendet e tjera të rajonit edhe në thithjen e investimeve të huaja. Kjo për shkak të lehtësirave që ofron, ku kryesoret janë përjashtimi nga tatim fitimi për 3 vitet e para të aktivitetit, subvencionimi me 1500 euro për çdo punonjës të punësuar dhe toka jepet falas. Në 2 vitet e fundit, 3 kompani të mëdha italiane si Benetton, Ferrero Rocher dhe Geox kanë zgjedhur Serbinë për të investuar, pasi studiuan të dyja tregjet.